Zgjedhjet e 25 prillit janë kryekushti për të integruar në Bashkimin Evropian. Me këtë qasje, presidenti Ilir Meta doli përpara kamerave, duke kërkuar nga qytetarët shqiptarë të mos intimidohen nga përplasjet politike, pasi për të janë konflikte artificiale. Askush të mos intimidohet, ato do të bëjmë çdo gjë që zgjedhjet janë plotësisht të ndershme dhe shpresoj gjithë të reflektojnë, po njëkohësisht, padyshim që do të bëjmë çdo gjë për të ndëshkuar në mënyrën më të merituar, cili ndo që do të përpiqet jo thjesht të prekë një vot, por që do të përpiqet të largoj Shqipërinë nga Evropa e Bashkuar. Presidenti lexoi në konferencën për shtyp disa pika të rezolutës të Komisionit të Jashtëm të Parlamentit Evropian, e cila kërkon nga Shqipëria disa detyra shtëpie për para nisjes së bisedimeve për antarësim, mes të cilave është edhe ndëshkimi i autorëve të dosjeve hetimore 184 dhe 339. Këto dhe të tjera rrëzojnë çdo alibi të zëdhënësve të propagandës se fajin e ka Evropa. Kreu i shtetit nuk pranoj të komendonte kandidimet e reja në Partinë Socialiste si shefen e infektivit Najada Çomo apo inxhinierin Luljeta Bozo, duke kërkuar nga qytetarët të votojnë ato kandidat që i përfaqësojnë më shumë.